Miqtë të nderuar teleshikues dhe mirë se keni ardhur në emisionin Këndi Eksperti. Do të jemi së bashku për rreth 60 minuta, ku sot do të jemi në rubrikën Specialisti im, ku i dedikohet temës së legalizimeve. Do të kemi të ftuar në studio një juriste pranë Aluiznit, ajo është zonja Eglantina Froku, juriste pranë Drejtorisë së Përgjithshme të Aluiznit, e cila do të përgjigjet pyetjeve tuaja të nderuar teleshikues. Për gjithë ju të cilat keni një pyetje, një paqartësi dhe dëshironi të konsultoheni, tashmë mund të na telefononi në numrin tonë të telefonit, i cili është i afishuar poshtë ekranit tonë. Përshëndetje më një herë me zonjën Froku. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Procesi i legalizimeve është një nga më të rëndësishmet, hapa që erdhi si domosdoshmëri e kohës për bërjen legale të objekteve pa leje të ndërtuara në territore të ndryshme të vendit. Flasim për shifra, për një numër të madh objektesh të legalizuara, por ka ende qytetar të shqetësuar për kryerjen e këtij procesi. Çfarë do të kujtonit ju për këtë? Atëherë është e vërtet që flasim për një numër të lartë të objektesh të legalizuara dhe qëllimi ynë është përmbyllja tërësore e procesit të legalizimit. Ta Luiznin po punon fort për arritjen e këtij qëllimi. Është e vërtetë që njerëzit janë të shqetësuar dhe ne ju kujtojmë atyre procesin e punës që bëjnë strukturat e varësisë së Luiznit. Procesi është që dosjet punohen në bazë të zonave kadastrale, gjithmonë duke ju dhënë përparësi në fillim me deklarimeve të bëra në vitin 2005 dhe 2006. Për t'ju bërë të mundur që gjithë secili të marrë shërbimin e ofruar, ata që kanë aplikuar në kohë të marrin sa më parë këtë shërbim. Dhe më pas vazhdojmë me deklarimet e tjera që janë bërë për gjatë viteve të tjera. E kam vërë, ka pasur një ndryshim shumë të madh dhe lëvizje shumë të madhe bërë nga drejtoria e Luiznit dhe shumë telefonat dhe cilat e kanë prekur, por me gjitha të, qëfar duhet i kujtojmë të lëshikuese, qëfar duhet kënë kujdes? Përsa i përket tek në momentin që kanë aplikuar, a kanë një afat kohor për ardhjen dhe për të interesuar mbi emrin e tyre, mbi dosjen që ata kanë. Atëherë, procedura e legalizimit është procedura administrative që shkon hallk pas hallke, nuk është se kryet evidentimin në teren dhe me njëherë me to leja i legalizimit, sepse procedura ka stadin e vetë. Unë atë që do ju kujtoja qytetarve ishte që ata të vinë sa më pranë strukturave të Luiznit, që erë pasere të marrin informacion mbi dosjet e tyre për të parë nëse është e nevojshme për të plotësuar një dokumentacion që mund të kërkohet për ta sjellë ata vetë, ose shpeshherë në asim vështirësi, do më thënë strukturat e varësisë a Luiznit, asim vështirësi në komunikimin me qytetarët. Për shkak se ata nuk mund të ndodhen në shtëpi, ndodhen një shtetit, janë emigrantë e shumë e shumë të tjerë. Grupet e terenit shkojnë për të kryer matjet, nuk gjejnë persona në shtëpi dhe largohen, ndërkohë që numri i telefonit i depozituar në dosje është një numër në këto vite inekzistent. Prandaj gjithmonë ju bëjmë thirrje qytetarëve që erë pas here t'i drejtojnë a Luiznit për të kërkuar informacione të dosjes së tyre, që dhe ne të shikojmë se në cilin stat ka ngelur dosja, çfarë duhet për të plotësuar, por edhe gjithmonë të rinovojmë ato numra kontakti që kanë lënë në dosjet e tyre, në mënyrë që specialistët a Luiznit të kenë mundësi komunikimi me ta. Shtyrja disa here a fatit të ndërtimeve pa leje krijon idenë që ka shpresë edhe për ata qytetarë që ende nuk janë ndërgjegjësuar se mund të vijohet me ndërtime informale. Është kështu apo jo? Atëherë në nenin 2 të ligjit për legalizimin, urbanizimin dhe integrimin e ndërtimeve informale është e përcaktuar qartë fusha e zbatimit të këtij ligji, në të cilën thuhet se legalizohen të gjitha ato objekte të cilat janë të ndërtuara përpara datës 27 qershor të vitit 2014. Ndërtimet që i përkasin pas kësaj date janë objekt i kodit penal dhe klasifikohen si vepra penale, eksaktësisht në nenin 199 fraksiona. Afati deklarimit, hapja e afatit të deklarimit nuk do të thotë që shtyrja e afateve të ndërtimit. Ne ju kemi dhënë mundësi qytetarëve të cilët kanë ndërtuar për para datës 27 qershor 2014 të vinë dhe nuk e kanë deklaruar ndonjëherë objektin e tyre në proces legalizimi të kenë mundësi për të ardhur dhe për të përfshirë në këtë proces. Pra kjo është ajo në të cilën ne hapim afatin për kërkesën për përfshirje, por jo afatin e vitit të ndërtimit të objektit. Shumë e qartë. Do kalojmë së bashku tek telefonata e parë për ditën e sotshme. Tjen një pyetje për sa i përket legalizimit, e pres në këtë moment në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotri, mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjeta. I lutem ngrijeni pak zërin, në mënyrë të tillë të kemi një dëgjim të qartë në studio. Po, e kom bërë shkin në vitin 90.
Po? Edhe, ki kom ata lejnë ndërtimit e kom marë. Me lejnë ndërtimit jam vregu, po i kom tapit me emër të popullit. Në bëllë i gjyje t'jojnët i emër të popullit. E keni tapit në emër të kujt? Në emër të popullit, se kom bërë që në mblitën. Edhe, nuk kom men me shishpi, po me ata tapit me lejnë ndërtimit vregu t'jom, që duhet të bëjnë që të mështë një certifikat për kohën në soqme. Qofse ka nevoj. E kupto. Atër, zotria, thot, zotria, keni e dispononi shtëpin me certifikat pronsie të regjistruani ipotek, apo thjesht keni leje e ndërtimit të cilin e keni marrë nga komiteti i asaj periudhe? E kemi marrë nga komiteti i asaj periudhe ke bashkia. Te bashkia, nuk e keni të regjistruani ipotek? Po jo, shpia është e regjistruani ipotek, ke bashkia është e mëjim, ke gjukata, që e kom kontrolu gjitha ne, është bërgjistu me gjitha ne si shpi, edhe një pëtek. Pra shtëpinë e dispononi me certifikat pronsie, po mardënja me trullin si është? Po, trullin e kom 400 sa metrë me fjallë që e kom fut, aty në emër të popit, po kom dhe pak dhe domishti edhe tjetën, që mu të bojt? Tek pjesa juaj e ndërtimit, ju keni bërë shtesë në volum, pra keni bërë një shtesë objekti, apo e keni ashtu si që keni marrë lejen e ndërtimit në atë periudhë? Jo, si që kom po, si që kom marrë dhe skicat projekte, dy loma gushit kom po. Ju nga telefononi nga Tirana? Dhe? Nga telefononi nga Tirana, apo nga një qytet tjetër? Jo, nga Durrësi. Nga Durrësi. Atëhere, para disa muesh është miratuar vendimi Këshillit të Ministrave 442, i cili i jep Luiznit të drejtën e trajtimit të objekteve të ndërtuara për para vitit 1991. Unë ju kërkoj, ose që ju të paraqiteni pranë drejtorisë së Luiznit Durrës, ku të plotësoni një deklaratë, së bashku me dokumentacionin që ju dispononi në mënyrë që të provoni që objekti posedohet lirisht nga ju. Më pas do t'jenë specialistët e drejtorisë së Luiznit të cilët do të shqyrtojnë dosjet dhe do të punojnë deri me regjistrimin e saj, të objektit në emrin tuaj. Por gjithsesi duhet të drejtoheni pranë kësaj drejtorie. Shumë e qartë dhe më vjen mirë, sepse pas disa pyetje specifike nga të telefononi, edhe për të kujdesur ashtu siç duhet për t'i zgjidhur dhe për t'a orientuar ashtu siç duhet. Tek cila drejtori duhet të paraqitet. Do kaloj tek një tjetër telefonat në këtë moment, tek një tjetër pyetje për sa i përket legalizimeve. Ja, do doja shumë sot të kisha në studio një telefonues e cili më ka telefonuar dje dhe më bën një pyetje për legalizimin dhe i thash nëse do të kem në ftuar në studio një përfaqësuese nga Luizën, kështu që jo vetëm zotrin, por dhe të tjerët të cilët kanë dëshirë të konsultohen për sa i përket problemeve që u shqetësojnë mbi legalizimet, më pres telefonatën e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Mirë se gjeta. Ju lutem më dëgjoni nëpërmjet telefonit dhe jo nëpërmjet televizorit. Po. Në mënyrë të tjerë të kemi dëgjim të qartë në studio, sepse interferon? Po, po. Faleminderit, ju na telefononi nga cili qytet? Unë jam nga Tirana. Nga Tirana. Cila është pyetja juaj për legalizimet? Pyetja ime është, para një viti u kam çuar dokumentat. Po. Për një apartament që kam në rrugën e Dajtit. Po. Dhe kam hyrë në pallat në 2010-ën. Ju lutem pak zëri audio në studio. Urdo? Ju lutem grijeni pak zëri, ndërkohë kërkoj dhe nga ana tjetër të kem audio në studio, pasi e dëgjoj me vështirësi telefonatën. Po, zotri. I kam bërë dokumentat për te Aluizmi, i kam quar ati ke sheshin Shqiponja qashë dhe jo. Po, drejtoria rajonale. I kam quar që 10 në gusht dhe nuk është bërë asnjë veprim. Jeni interesuar, zotri, çfarë përgjigje është keni marrë? Jam interesuar, më kanë thënë që është në proces, po ka shumë punë për të bërë. Keni marrë përgjigje me shkres, se si... Kam dërguar edhe me shkrim edhe me gojë. Edhe me shkrim, edhe komunikim verbal. Nga cili subjekt të ndërtues është ndërtuar palati, në të cilin ju disponon një apartamentin tuaj? Palati është ndërtuar në 2010, ka përfunduar. Nga cila firmë ndërtuese? Nga firma KK. KK? Po. Atëherë, në datën 11 janar të
vitit 2017, u miratuar dhe vendimi Këshillit të Ministrave numër 19, i cili japi rrugë legalizimit të palateve në Tiranë dhe jo vetëm në gjithë Shqipërinë. Procesi legalizimit për palatet është pak më ndërlikuar, sepse është një punë më voluminoze që bëhet se sa me ndërtimet një kaçe, dy kaçe, apo ndërtimet private, themi. Procedura e legalizimit për palatet vjen në këtë mënyrë që Aluizni tashmë ka evidentuar subjekte ndërtuese të cilat kanë dalë te lejes së ndërtimit, apo kanë shkelur atë, ose kanë ndërtuar edhe pa leje fare, dhe ka hartuar listën e subjekteve ndërtuese. Procedura zyrtare fillon për trajtimin e një pallati është që i bëhet njoftimi zyrtar firmës ndërtuese, në mënyrë që firma të afrohet dhe të vazhdoj procedurat e legalizimit në emër të vetë. I lihet një afat kohë ligjor për 30 ditësh. Nëse firma nuk përgjigjet zyrtarisht për të ndjekur procedurat e legalizimit për ndërtimin e pallatit në emër të vetë, këto procedura më tej vazhdojnë në emër të posedusve të njësive individuale, të që kanë bler apartamente, dyqane, garazhe. Pra, duhet parë më hollësisht pjesa e procesit të legalizimit në këtë rast, sepse nëse i është bërë njoftimi zyrtar firmës ndërtuese dhe deri ku ka arritur ky proces. E kuptuam. Ndërkohë do kalojmë tek telefonata e radhës në këtë moment tek një tjetër pyetje për sa i përket legalizimeve. Përshëndetje, telefonata. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Banoj në Florë. Mbasë ligjit 7.500. Ju lutem, zotri, për para se të hidhemi tek pyetja, doja të dija nga cili qytet në telefononi, dhe ju lutem, më dëgjoni në përmjet telefonit dhe ju në përmjet televizorit. Ulim zërën e televizorit në mënyrë të tilë. Në përmjet telefonit se të televizorit e kam në virtur. Zotri, ju lutem, ulim zërën e televizorit në mënyrë të tilë që të mos kemi interferencë në studio. E kam gjithë fare zërën e televizorit. Shkoputemi nga televizori, lëvizim ambient atere, sepse unë dëgjoj se përsëritet zëri këtu në studio, dhe pyetja juaj cila është? Banoj në Durrës. Në Durrës, po. Dhe kam tokë të strafuar 35-35 metrë. Po. Në përshkemi ma ka ti me linje 7-15 këtë njërë këtë edhe ma të rëndësim. Po. Shemë të bëhe të një. Falenderoj për telefonatën, maj sa kuptova, kishe lidhe me hipotekën, me registrimin e ligjin 7501. Të tokave të cilat janë ndarë në bas të ligjit 7501, diri në momentin që zotria në atë tokë, në atë parcel, nuk ka të ndërtuar një ndërtimi formal, atëre nuk është objekt i shqyrtimit të ligjit për legalizimin, por duhet që trajtohet strukturave përkatëse për registrimin e kësaj parcela. Kaloj të një tjetër telefonat në këto momente, për shëndetja. Ndërkohë që telefonata të jetë gati në studio, pasi kemi ngarkesë në linjë, unë kam doja shumë të bëja këtë pyetje, sepse e kam pikë të dobët. Pak ditë më parë në media u publikua letra e një qytetari përfaqësuesi shoqatës kombëtare të prindërve për kujdesin e fëmijëve me aftësi të kufizuara të Shqipërisë, që falenderon Aluiznin për realizimin e kërkesave të tyre për regjistrimin e shtëpive të ndërtuara. Le të sjellim në vëmendje trajtimin që i bëhet kësaj kategorie. Por jo vetëm, edhe familjeve që kanë në përbërje të tyre me invalid në këtë lloj statusi. Atëherë një falënderim i tillë është gjithmonë një shtys për punën tonë. Dua të përmend trajtimin e këtyre kategorive, këtyre personave për pagesën e parcelës ndërtimore që ja u ka ofruar Aluizni në bazë të vendimit 488 për çmimin favorizues të parcelës ndërtimore mbi të cilën ka ndërtuar objektin pa leje. Atëherë theksoj që posedusit, pra vetë deklaruesit, të cilët kanë deklaruar objektin e tyre për legalizim dhe i përkasin një prej kategorive që janë paraplegjik, tetraplegjik, të verbër apo invalidët e punës, parcelën ndërtimore e përfitojnë falas. Posedusit të cilët kanë në përbërjen e tyre familjare, një person që i përket kategorive paraplegjik, tetraplegjik, të verbër,
përfiton një ulje të tarifës për parcelën ndërtimore në masën 50%. Gjithashtu jashtë vëmendjes nuk kemi lënë dhe kategorinë e subjekteve të cilët trajtohen me ndim ekonomike dhe në këtë rast posedusit që i përkasin kësaj kategorie përfiton një ulje të çmimit të parcelës ndërtimore në masën 30%. Pra, Aluizni është treguar zëmër gjërë edhe gjithmonë duke futur edhe ndjenjat njerëzore për trajtimin e këtyre kategorive, duke marrë një vëmendje të veçantë pasi ka shqyrtuar dhe kërkesat e tyre të mbëritura në institucionin tonë. Kjo është për t'ju falenderuar, unë e kam ndjekur me shumë kuriozitet edhe prandaj e kam shtuar tek pyetjet e për ju sot në studio. Kaloj tek telefonata e radhës në këtë moment, tek një tjetër pyetje për sa i përket legalizimeve. Falenderoj të gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur në këtë moment në Report Televizion, por edhe në linkun ton shqiptaria.com, të gjithë ata të cilët na kanë shkruar, na kanë drejtuar pyetje, të gjithë ju do të merrni më një herë përgjigje me ndihmën e të ftuarës në studio. Përshëndetje me telefonatën. Përshëndetje. Alo, mirëmbrëma. Mirë se erdhët në studio, zotri. Flas nga Tirana. Kënaqësi t'ju kem në studio. Pyetja juaj për legalizimet? Po kam më bërë deklarimin e për këto legalizimet. Po? Në njërën bile që në fillim fare 96-ën, e deri vonë, sepse kam dy ndërtime, një që është bashkëngjitur pallatit, shtetë, edhe një që është e shkëputur prapë nga pallatit. Po? As ka ardhur njëri, as në kam thënë njëri që të pyesin ku është, si është, se është, sa është e tjera. Ju jeni interesuar? Jemi interesuar atje 2-3 herë dhe thonë që nuk është bërë planimetria e kësaj katrës, do më në e lagjës katrës. Kur të bërë planimetria, atëre do vim ne që të ti masim apo ti... Zonja Flokun, do një pyetje për telefonuesit? Po. Nuk ka filluar procedura fare në thonë. Atëherë, si që teksova edhe në fillim që Aluizni punon në bazë të zonave kadastrale. Gjithsesi, ne për qytetarët e kemi gjithmonë aksesin për t'u shërbyer sa më shpejt dhe në kohë reale, qoftë nëpërmjet rrjeteve sociale, të cilat ne kthejmë përgjigje edhe pas orarit zyrtar të punës apo edhe gjatë fundjavave, disponojmë gjithashtu adresë emailit të institucionit, por edhe çdo ditë të javës ne bëjmë pritje me qytetarët nga ora 8 deri në orën 16:30. Kështu që unë ftoj zotrin për të ardhur pranë drejtorisë së përgjithshme në mënyrë që të na japë të dhënat e deklarimit dhe ne më njëherë do të japim informacionin rreth procedurës së dosjeve të tij. Shpresoj që zotria të jetë sqaruar dhe të veprojë ashtu siç e ftuara jo në studio e uzoi. Kaloj tek një tjetër telefonat. Përshëndetje. Alo. Zoj, mirë se erdhët në studio. Jam me sqarën nga Shkodra. Nga Shkodra, ju lutem mbajni mirë telefonin. Në mënyrë të dëgjojmë qartë në studio, e di që është e bezdisur, shpesh herë të përsëritet kjo fjalia, mbajni mirë telefonin, por është e rëndësishme komunikimi. Unë jetoj në një pallat, i cili është ndërtu para vitit 90. Po. Edhe burri im ka punu në hidrocentral. Po. Edhe në marrë hidrocentralit, të atyre si janë bo me kontributumetar, ashtë i banë palatin. Mirë, po në 93-shin, në marrëja jo në ka thanë puti pa përfurnu palatin, sepse po ja u zanë lymjes. E faktikisht palatin si nërtim nuk ka tërzu i përfurnu në bashki, edhe nuk jenë të regjistur mësë kërkun të shi nuk dimë të si të pini privatizojnë palatin si e kina të bomë vetë në nërmarja jonë me kontribut vëmëtarë. E kuptuam, kemi ndo një pyetje për të qartësuar? Jo, për zonjë nuk kam, ishte shumë e qartë. Të falenderojmë për telefonatën, po. Atëre, edhe zonja së bashku me posedusit e tjerë të apartamenteve të tjera të këti objekti egzistu si cili është ndërtuar për para vitit 1991, si që në 90-ën eksaktësisht, duhet të drejtohet pranë drejtorisë a Luiznit Shkodër për të plotësuar kërkesën për trajtimin e këti objekti në bazë të vendimit të këshillit ministrave numër 422. Duhet të kenë së bashku, du më thënë me vete, në momentin e pareqitjes në drejtorit dhe një dokument të cilin vërtetojnë posedimin e këtyre apartamentave.
një dokument provus në mënyrë që të mos kemi nga tresa me pretendencë të tjerë nesër. Një mënyrë vërtetimi është për shumë kontrata e ujit apo të dritave, një deklarat nga kufitarët, apo qoftë edhe një vërtetim të cilin ajo mund të disponojë nga koha e hershme që është dhënë në përdorim, që është dhënë në posedim kjo ndërtesë. Mirë, përshëndetemi me një herë me telefonatën e radhës në studio, përshëndetja. Alo. Zotri, mirë se erdhët në studio. Kam e unë një pyetje. Pa tjetër, ju nga cili qytetën telefononi? Nga Fjeri. Nga Fjeri, kënaqësi t'ju kemë në studio, pyetja për legalizimet cila është? Unë disponoj një shtëpi. Disponoj një shtëpi. Po? 78 vjeçare në qendrën e qytetit Fjeri. Po? Me të gjitha dokumentat. Po? Me të cilat si mbas kushtetutës Shqipëris duhet të bëhet hipoteka shtistime. Në fakt nuk e kam realizuar, kam ka një vite. Nuk e kam realizuar, kam ka një vite. Me të gjitha dokumentat. Çfarë dokumenta është dispononi? Unë disponoj hartën e 21-shit, të 75-s, të 87-s, të 94-s. Keni një leje ndërtimi për këtë shtëpi? E mirë, e ngullur thellë në tokë. Keni ndonjë leje ndërtimi, zotëri? Një leje ndërtimi të organeve kompetente të periudës kur është ndërtuar? Jo, unë i kam qërë të legalizimi, i kam qërë të legalizimi, i kam qërë një hipotekë, po hipoteka pranoj që krye registruzi hipotekë sjerit. Zotëri, qëfar loj komunikimi keni me këto institucione? Keni komunikim me shkres? Me këto, në fare. Nuk keni, po, ka shumë komunikim verbal? Jo, i e trejtuar dhe atë disa, hipotekë sjerit, po hipoteka sjerit ka planuar të ikë i vetë si krye registruz, ti në nështrojët atyre regullave që shtetërore, edhe muatë mos ma bej, dhe atë disës mos i kthej për gjithje fare. Edhe Ministria Drejtësis i ka dërguar hipotekës, që u t'i përrejhite një hipotekës, disa erë. I bile i ka bërë dhe Kryeministrit, a disa i ka bërë Kryeministrit Shqipëris, një ankes për hipotekën e Fjerit, kryesisht për krye registrusin i cili pranoj të ikte edhe të mos ta bende. Mirë, zotri, unë të falenderoj për pyetjen që drejtuat në studion e Këndit Ekspertit, për shqetësimin që ju përsollët. Ne sot flasim për legalizimet, ndërko për pjesën e hipotekës, do t'jemi në një tjetër puntat, do t'kemi dhe dëftuar në studion ekspertët cilët do kënë mundësi për të sqaruar përse për ketë të kësaj qështje. Unë të falenderoj, hapësirën e duhur për të shpreho mendimin tuaj dhe shqetësimin ja u dash, dhe do dëgjojmë në puntatet e tjera në momentin që të kemë dëftuar ekspert të fushës e hipotekës. Po, sështë një problematik të cilës si përket të regjistrimit të objektit në zyrën vendore të regjistrimit pasurive të falueshme, dhe zotria duhet të drejtohet të këtë institucion për të marrë. Për të marrë përgjigjet dhe për zgjidhjet e problemit. Telefonata tjetër në këto momente. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Ale, në vitin 2012, unë kam ali legalizimin për trua dhe ndërtesë. Në vitin 2013, ndodhi një mbivendosje në gjithë zonën, në zonë kadastrale 8-20, edhe kom blokua një hipotekë qertifikimi pronës. Po. Pak vite më vonë, mora vetëm ndërtesën, arikas mora vetëm ndërtesën, të qertifikuar, po trua dhe nuk e kam marrë akoma për rastu edhe mbivendosje. Si do të projë? Do të marrë një përgjigje në këto momente. Pa tjetër, atëre unë eftoj qytetarin që të vi ditën e nesër me pranë drejtorisë së përgjithshme të Aluizit në mënyrë për të parë, sepse derisa objekti ndërtimi ka krijuar mbivendosje, duhet të shikojmë statusin juridik që ka mbërritur për dosjen, për kace nga ZVRPP-ja. Në momentin që një ndërtimi formal është ngritur në tokën e të tretëve, atëre është domosdoshme që me emetimin e lejes së legalizimit krahas procedurave të bëhet edhe vendimi kompensimit për pronarin e tokës. Kështu që duhet parë më hollësisht se si është çështja, sepse duhet
parë dokumentacioni, jo gjithmonë është kështu shablon siç po e them unë, sepse mund të ketë edhe një natyrë tjetër problematike që zotria mund ta ketë qoftë edhe në tokën e tij dhe ka bërë një zhvendosje të hartave. Kështu që unë ftoj ditën e nesërm të vi në drejtorinë e përgjithshme dhe ta shikojmë nga afër problemin e tij. Shpresoj që zotria të jetë sqaruar dhe të veprojë ashtu siç juristja jon sapo i dha uzimet që duhet konsultohet edhe për të parë se ku qëndron problemi. Dokumentacioni dhe dokumentacioni që është i administruar në dosje. Përshëndetje, telefonata e radhës. Alo. Zotri, mirë se erdhët në studio. Mirë se ju gjeta doj. Ju na telefononi nga cili qytet? Po. Nga Shkodra. Nga Shkodra. Kënaqësi si t'ju kemë në studio. Po. Unë kam bërë një shtëpi në vitin 96. Po. Me tëna dokumentat përkatëse nga komiteti i qytetit me lehen me gjitha. Po. Por në atë kohë nuk është dhënë t'api. E kam qurë në hipotekë, hipoteka ma ka kësu me posë, mas i mujit e gjysë, po. Dhe më ka thonë me qurë të Aluizni. I kam dërdu gjitha dokumentat të Aluizni, të shqivu, unë po presë, nuk e di, a i përkas Aluiznit, apo i përkas hipotekës. Do të marrë me njerë një përgjyqe nga eftuar e jo në studio. Po pa tjetër, unë e falenderoj zotrin për problemin që përcollin në studio, duhet parë nëse zotria ka dalë jashtë lejes së ndërtimit, sepse ai sapo tha që e kam me leje ndërtimi. Dhe nëse ai nuk ka dalë jashtë kësaj leje ndërtimi, atëherë duhet të ndjek problemin e tij në hipotekë, në zyrën vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Ndërsa gjatë viteve të mëvonshme, zotria ka zhvilluar një shtesë në këto objekt, atëherë është subjekt i procesit të legalizimeve dhe ai të drejtohet pranë zyrës së Luisnit në Shkodër, e cila do të vijojë me procedurat përkatëse deri në emetimin e lejes së legalizimit në rast se përmbushen kriteret për legalizim. E kuptuam. Përshëndetje, telefonat e radhës. Përshëndetje. E kam telefonatën në studio. Alo. Përshëndetje. Faleminderit. Faleminderit juve, zotri. Ju na telefononi nga cili qytet? Jam këtu nga Tirana. Po? Rruga Don Bosco. Kemi një pallat në ndërtu që 2001. Po? Si ndërtim ka dalë i ndërtu pa lejë, sepse s'ka lejë ndërtimi. Problemi është të kemi edhe pronari, ose ndërtu si një fjallë. Po? Nuk e ka vdekur dhe nuk është. Edhe kemi që në dyrin gjatë të kemi bërë dosje në La Luiznit, i legalizimet, i kemi përstritur në qëshorën e vitit që shkoj. Po? Edhe nuk e di se ku të përfundojmë, se në shkrymat e ke dyrat e Luiznit, po? Se të të e zonë do të ndjekin mas dy mujtë të që njërës të verifikin të bëjtë, mi 4-5 ka narë ato që ki pagu ka i 20.000 lekë, që që kanë qëmë të komisionin gjatë viteve. Që tarifa e shërbimit. E dhe së kemi morat i përgjigje si që të vazhdojnë. Po, kemi ndonjë pyetje? Po, çfarë lloj komunikimi dhe kur jeni interesuar për herë të fundit? Në çfarë zonë të Tiranës se keni ndërtim? Në Don Bosco. Në Don Bosco, një pallat. Kë është një ndërtim pa leje dhe pa pronarin ndërtuesit. E kuptoj. Atëherë zotrin të përderi sa thonë që kanë ardhur disa herë të janë bërë matje të objektit, duhet të paraqiten pranë drejtorisë së Luiznit në Tiranë veri për të parë më tej ecurinë e procedurave dhe nëse është e nevojshme një plotësim dokumentacioni nga ana e tyre. Nëse ata shkojnë ose atje dhe mund të drejtojnë gjithashtu edhe të drejtoria e përgjithshme dhe në mënyrë direkte marim informacioni nga drejtoria Luiznit në Tiranë veri rreth procedurave të këti objekti, sepse mund të shikohet se ku ka ngesur arsye janë, që janë arsye nga më të ndryshme që ne hasim në procesin e legalizimit. Prandaj këto qytetarin që ditën e nesër mund do e pres personalisht për të interesuar për problemin e ti. Sa kënaqem unë në momentin që marrë kështu lloj përgjigjesh në studio, që do prisin qytetarët të cilët marrin këtu dhe interesohen për problemet e tyre. Unë teksova që ne e ofrojmë këtë shërbim çdo ditë të javës nga e hëna në të premte gjatë orarit zyrtar edhe më tej edhe nëpërmjet rrjeteve sociale jemi të aksesueshëm në çdo orë të ditës. Ju falenderojmë për këtë. Faleminderit. Faleminderit për bashkëpunimin. Unë çdo puntat ju falenderoj sepse është përgjithësi të vizet përballesh me publikun dhe për të shërbyer. Jo çdo institucion e bën këtë. Kështu që faleminderit për bashkëpunimin. Faleminderit. Kaloj te telefonata e radhës. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio.
E kam, po, e kam telefonate në studio, ndërko do dojtë e dia nga cili qytet në telefononi, po flasë me një zotri? Alo, unë e flasë me një. Nga ju lutem? Nga Shkodra. Po. Cila është shpëtja juaj? Konkretisht, unë flasë me fshati Zogaj. Fshati Zogaj është një fshat në përdim të rikenit kodët. Po. I qiti, banor, janë autokton, 1.200 vjetë. Kanë pas, për para, kanë pas dhe i dokumentat të, dhe si mas ish ministru të zyrës deputit Shkodrës, po? Ase i fishta, kanë tërë disa dokumenta në arsimilë, në hipotet. Hipotetika aktualisht e përgjigje gujmore, një djegjëve nuk ka. Po? Para tisa vjetë kanë të tukur me bo me Aloisnin, përse kanë qenë shpijet të nërtu me shumë kohë, po? Kanë dërgu një gjometën që dhe ka pojtë gjithë planin relevim të pëshatit, për shpijet me oborë me tona, po? Përse me që do në dirë që i legalisit të shpijet ma para në dhe njëshin, po? Interesuar njëzit të Aloisnin dhe Aloisnin, po? I përplasë, kodit të jo zhjithë përshkija këtë punë, Aloisnin Shkodrës. Ju që falë në nimit në një për këtë punë. Do të marim me njerë përgjishë nga juristja jonë? Atërë është e vërtet kjo gjë që ndërtimet e bëra para vitin 1991, më për para ishte procedur që trajtoheshe nga njësit e qeverisjes vendore. Dhe vetëm në korik të vitit 2018, e teksova është miratuar vendimi këshillit të ministrave nëmër 422, i cili i jep të drejtën Aloisnit për trajtimin e këtyre ndërtimeve. Kështu që këto ditë zotëria të paraqitet pra drejtorisë Aloisnit Shkodër, me dokumentacionin që disponon për të plotësuar kërkesën për përfshirjen në proces për regjistrimin e shtëpisë. Është një procedur që ka pak muaj që është hapur ligjërisht për trajtimin nga Aloisni dhe ne jemi në fazën e mbledhjes së kërkesave të qytetarve. Mëtej do të filloj faza e dytë e shqyrtimit të procesit. Kalojmë tek telefonata e radhës në këtë moment, edhe një tjetër pyetje. Shpresoj që telefonata nga Shkodra të jetë sqaruar dhe të drejtohet të shkoj tek zyrat në Shkodër, pra në Luiz. Në Shkodër, po sepse më thash që ishte në fshatin Zogaj të Shkodrës. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Jam nga Shkodra. Nga Shkodra. Shkodra sot, pas ka zënë linjën. Ne si t'ju kemë në studio, po. Ka shumë probleme në Shkodër. E kuptuar. Unë kam një shtëpi të vlemën me hipotekë në 65. Po. Problemin më në regjistru, më rinovu dhe herë të apinë para 7 vjetëve, 8 vjetëve. Po. Më kam thonë, fotet e Aloisnit se kam pasur një shtetë, me vendim faktit të 93-shit. Po. Janon 93-shit. Më kam thonë qërë një të Aloisnit. Aloisnit qërë e të hipoteka, më kanë marë po e të Aloisnit, më kanë marë po e të hipoteka nuk marë pa në marë. Atëre, ju jeni ve deklarus te ka Luizni për ndërtim paleje, sëpse ta që në objektin egzistus, keni edhe një shtes. Jo, jam të dyja të regjistrume në hipotek. Edhe shtesa është të regjistruar në hipotek? Të dyja në hipotek. Atëre, nëse objekti është të regjistruar në hipotek, si shtesa i cila është bërë vitet më vonë edhe objekti... Dhe për t'i bërë një përmbledhje, zotri, për t'u orientuar dhe ne, për t'i bërë një përmbledhje. Ku është problemi, do me thënë, me qëfar mund t'ju orientojmë? Qëtë është problemi juaj? Atërë, unë ka që në fond për qëllet, kam dërzu në hipotekë nuk këthen përgjigje. Nuk ju këthen hipoteka përgjigje? Ja, edhe në Aloisnit i kam dërzu të gati 2 milion lekë, edhe nuk ma këthen përgjigje. Kjo vlerë është pagesa për parcelën? Po nuk e ditëm kanë... Hipotekam të të Luizmi dhe Luizmi në hipotek. Keni marrë leje legalizimi? Po shka ma e kam... Komunikim anë të një shpresë, zotrije, keni marrë, sepse besoj që për para se të paguani diçka, keni një shkresë edhe si që janë procedurat, apo jo? Fatura që paguat të këne është fatura për parcelët tërtimore në rrasë se subjekti nuk e disponon trualin me certifikat promësia.
Prandaj pyet zotrin që ka paguar parcelën ndërtimore, ka marrë një lejë legalizimi apo jo? Nëse është kjo parcela që ju keni paguar. Zotri? Tapi e 65-ës. Tapi e 65-ës? Po, rinovim 65-ës, është që është në Gozdogut e para. Po shtesën kur e keni bërë? Atër shtesa është bërë 91-shin, edhe është registru me 25 janar të 93-shin. Me vendim fatit. Dhe cili ka qenë komunikimi fundi që keni marrë nga zyrat e hipotekës dhe të Aluiznit? Qëfar përgjigje ju kanë dhënë? Të i prit, vetëm të i prit. Jeni duke pritur. Ma në të shkresës gjithmonë? Zëtria ditën e nesërme, me qënë sa i ndodhe largë dhe nuk ka mundësi për të ardhur në drejtorinë e përgjithshme, mund të na drejtoj një kërkesë zyrtare në adres të drejtorisë të përgjithshme të Aluiznit rruga Dora Distria dhe do të marri përgjigje me shkrim zyrtarisht, nërkoj që në të njëjtën kohë ne marrim dhe informacioni nga drejtoria Aluiznit Shkodër që si është situata, nërkoj që në kërkesën e ti zotria specifikon më qartë vitin e ndërtimit dhe në bashkëngjite dhe dokumentacionin për katës, si dhe në jep të dënat e vedeklarimi nësa ka deklaruar të ka Luizni, që do thot generalitetet e ti. Për të mosim bërë këtu publike, letë në i dërgoj me i kërkes me shkrim. Shumë qartë, zotri, në këtë momente, beso që jeni sjaruar. Mund të veproni si që uzoj zonja Froku në këtë momente, dhe që presoj që të gjeni një zidhje. Për shëndetje telefonat e radhës. Për shëndetje? Jam nga Ueva i Grore. Për shëndetje, mirë se erdhë në studio, nga Berati. Për shëndetje. Ka marrë tokë me vendimin 7501. Po. Toka që gjithëtuar, vëndërsat troli dhe shtëpit nuk jarë i shruar. Po. Ka vajdu në hipotekë. Dhe në thot që kërë mbi vendosje. Në fakët, me këtë numër që e shtokat do tjetë e trulli. Po. Shtëpiti ka bërë në vitin 83. Është një pytje për hipotekën, sëpse duat asjarojë zëtërin që nëse edhe shtëpina ka, nëse e ka në proces legalizimi, gjithmonë Aluizni, kur trajton procedurat e legalizimit, statusin juridik të trualin bitë të cilin është ndërtuar objektin pa leje, e merë zyrtarisht nga zyra vendore e registrimit pasurive të paluajshme. Kështu që në këtë rast është një problem që i takon zyrës vendore, ZVRPP-s, për të zgjidhur problemin e mbi vendosjes së trualit. Ata më pas japin direktivat nëse zotria dorëzon një plan rilevimi apo një procedur të cilën e disponon kjo institucion. Zotri, e kam në linjë zotrin apo është larguar? Përdo. E dëgjuat sjarimin e të ftuarës në studio? Juristës tonë pra? Nuk e kuptova mirë dhe njëherë. Po, e dëgjojmë me vëmendje. Atëherë, zotri, gjatë procedurave të legalizimit, Aluizni, statusin juridik mbi të parcelës ndërtimore mbi të cilin është ndërtuar objekti pa leje, e merë në mënyrë zyrtare nga zyra vendore e regjistrimit pasurive të paluajshme. Nëse ju atje keni mbi vendosje, atëre është një problematik të cilin duhet ta zgjidhni pranë këtij institucioni. Mënyrën se si dhe hapat konkret që duhet ndihni më tej, ja udhëzojnë specialistët për katës të zyrës vendore të regjistrimit pasurive të paluajshme. Jemi qartë, zotri? Ne trajtojmë vetëm objektet informale dhe jo mbi vendosjet e pronave. Shpresoj që telefonatat të jetë sqaruar, ndërkohë do kaloj tek një tjetër në këtë moment. Më pres pyetjet tuaja për sa i përket legalizimit, legalizimeve. Cila është pyetja radhës? Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Ado. Zotri, mirë se erdhët në studio. Mirë gjeta. Ju na telefononi nga cili qytet? Nga Tirana. Nga Tirana. Cila është pyetja juaj për legalizimet? Pyetja ime është para... Po? 3 vjetës kam marrë legalizimin. Po? Edhe kam pagu faturën për gati 2 milionë ca lejë. Tani ka hipoteka më vjen përgjigje që thot që nuk... Kur të më shpërdet pronari, duhet marrë shtapin. Zyra vendore ju ka këtyre një përgjigje zyrtare me shkrim për këtë gjë, sepse në përgjigje zyrtare gjithmonë vendoset emri i bashkëpronarit mbi të cilin është ndërtuar objekti. Po, tani vjen me shkrim,
Po? Edhe thot, prana është në emrin e filan Fistekut, s'ka rënsi. Po. Tani, si do të veprojnë? Atëre, së bashku me këtë përgjigjen që u ka kthyer zyra vendore e regjistrimit pasurive të paluajtshme, paraqitoni pranë drejtorisë së përgjithshme për të parë nëse gjatë këtij arku kohor është përgatitur vendimi për kompensimin e pronarit apo jo. Dhe ne shpeshherë na duhet kjo përgjigje hipotekës sepse aty është dhe emri i bashkëpronarit të trualit mbi të cilin është ndërtuar objekti tashmë legalizuar, por që kalohet në fazën e kompensimit të pronarit të trualit të zënë. Kështu që ju lutem na vini në dispozicion të këtij përgjigje të ZVRPP-s dhe ne menjëherë ose do të verifikojmë procedurat nëse gjatë kësaj kohe është marrë vendimi i Këshillit të Ministrave për kompensim, në rast të kundërt menjëherë do të marrim masa për përgatitjen e dokumentacionit ligjor për kompensimin e pronarit. E përshëndesim telefonuesin, shpresoj të jetë sqaruar. Kaloj tek një tjetër telefonat në këtë moment dhe tek një tjetër pyetje. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotri, mirë se erdhët në studio. Ti jam nga Elbasani. Kënaqësi t'ju kem në studio. Cila është pyetja juaj për legalizimat? Nga Elbasani. Pyetja, zotri. Alo. Zotri, pyetja juaj, cila është? Po. Jam nga Elbasani. Kënaqësi t'ju kem në studio, ju lutem më dëgjoni nëpërmjet telefonit. Dhe jo nëpërmjet televizorit në mënyrë të tillë, të dëgjohemi në momentin që bashkëbisedojmë së bashku. Po. Nëpërmjet telefonit të flas, jam nga Elbasani. Një komshiu im ka ndërtuar një qosk, ngjitur me shtëpinë time. Po. Edhe tash e ka hutur për legalizim. Po. Ajo është me fretëtoni nga ajo qoska që ka ndërtuar ky, plus ka blokuar edhe trotuarin. Mund të legalizohet kjo? Do të marrë më njëherë një përgjigje nga eftuara, jo? Po. Atëre, nëse ndërtimi prek një pasuri të paluajtshme të llojit trotuar, atëre është jashtë kritereve të legalizimit të tij. Po. Dhe nga ana tjetër, një kriter tjetër për legalizimin e një ndërtimi pa leje është qëndrueshmëria e objektit. Zotria tha që është një kiosk llamarine, megjithëse kjo është për të parë pastaj në teren nga specialistët e drejtorisë së Luiznit Elbasan në mënyrë që të bëjnë verifikimet përkatëse të objekti dhe më pas të marrin vendimin nëse është një objekt i qëndrueshëm apo jo. Dhe i lidhur pazgjithshmërisht me trualin e kemi ne të përcaktuar specifikisht në bazën ligjore. Kështu që është një objekt për të parë në teren, gjithashtu do trajtohen edhe kushtet e tjera nëse cënon interesat legjitime të subjektit ankues apo jo. Kështu që zotria një paraqitje tek drejtoria Luiznit Elbasan dhe ata do të kryejnë verifikimin në teren të objektit dhe do të marrin vendimarrjen përkatëse. Kalojmë tek telefonata e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotri, mirë se erdhët në studio. Po, ju lutë, deshe të pjesit të shka. Pa tjetër. Në vitin 1951, po? Dispone një tapi, po? Trulli, ku ka qenë shtëpi e banushme. Po. Në këtë trull, po? Kompatia bujësure të asaj kohë, ka futu një rrugë për mes trullit, po? Dhe ngullë kam të shqipjestar dhe bashkisë, që këtu nuk do kjetë trullë, për do kjetë rrugë kalimit për dëllën pëllë. Nuk ashtë cënuar, asë një pjestar i fshatit ku banej. Nga cili qytet në telefononi, zotri? Nga qytet i fushartit. Po. Atër edhe zë... Do marim në këtë moment e përgjigje, kënajsi të kemi një telefonat në këtë moment e nga fusharësi. Po. Ju përshëndes. Atër edhe zotria sa kuptova citoi që ka një trual që disponon me certifikatë pronësie dhe gjithashtu edhe shtëpin të banueshme që i bje supozojmë në këtë rast që e ka të regjistruar në zyrën vendore. Për sa i përket hapjes së rrugës dhe përdorimit të saj ose cilësimit të saj si rrugë nga ana e njësisë vendore nuk është objekt i legalizimit, sepse në këtë rast nuk kemi të bëjmë me një objekt pa leje ose në të kundërt me një objekt të vjetër i cili është i paregjistruar në regjistrin e pasurive të paluajtshme. Pra, ankesat përkatëse duhet të delegohen te njësia e qeverisjes vendore për të zgjidhur atje problematikën e ankesës. Shpresoj që telefonuesi nga fusharti të jetë sqaruar. Përshëndetje me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Po, zotri. Mirë se erdhët në studio, zotri. Jam i qytetar në Tiranë.
Po? Kam një tokë atje në, kam një tokë në kshatën e Bibër. Po. Në kadastrën e vitit 1952. Po. Tash kjo tokë a legalizohet? Marim përgjigje në këtë momente. Atëherë nëse mbi tokë nuk ka një ndërtim, atëherë ne nuk legalizojmë trual. Sotria duhet të drejtohet pranë ZVRPP-s për të parë procedurat dhe mënyrat e regjistrimit të kësaj pasurie, procedurën ligjore, sepse ne nuk merremi me legalizim trualli, merremi me legalizim objektesh. Përshëndetje telefonata e radhës. Përshëndetje? Përshëndetje, alo? Zonjë, mirë se erdhët në studio me këtë ZK të ëmbël. Nga në telefononi? Jam një zonjë nga Tirana. Nga Tirana, po. Nga Tirana. Pyetja juaj cila është? Kam një shtëpi. Kam shtëpi. Shtëpi private. Po. Dhe kam kipe tuk me hipotek. Po. Me dokument tregu. Po, kjo faktivisht është në emër të vjerit dhe të vjerës. To nuk ekzistojnë, kanë vdekur. Po. Edhe në këtë shtëpi ka banu familja ime, dy fëmijët edhe burri, edhe unë. Po. Ju të mëzoni më të gjoni në përmjet telefonit, dhe mos prisni që të më të gjoni në përmjet televizorit, sepse marim shumë ko. Po. Ta si si do bëhet kjo punë që të ndrohet e zvetë në mërë burri tim? A bëhet, bëhet? Atëre, shtëpia është e regjistruar në zyrën vendore të regjistrimit pasurive të paluajtshme. Pra ju dispononi në emër të vjerit apo të vjerës një certifikat pronësie? E kemi në linjë, zonjë? Po. Po, po, disponante, ishe në emër në vjerit dhe të vjerit? Po, të temi nuk ka pun të këzyrat e Aluiznit, por të bëjt qeljen e trashëgimis ligjore dhe të depozitoj në ZVRPP. Për të ndjekur procedurën në bazë të trashëgimtarëve, procedurën ligjore në bazë të kodit civil. Nuk është natyrë jashtë Aluiznit. E të gjuajt përgjigjen zonjë. Duhet i drejtoani zyrës hipotekës. Në mënyrë të tjilë që të zhidhin problematikën tuaj. Të përshëndes, ndërko, përshëndetje me njerë me telefonatën tjeder. Përshëndetje. Hello, përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Dhe kam është të për të legalizimin të të në rritë 2006. Po. E të të nërë të kena 2010 që nuk përmajmë asë një përgjigje. Pa ka si të shtëmë të javë në dërshë orëmi. Ma të shkresave apo ma të komunikimit verbal? Po. Një për të fatë të që pa një viti, gjëtën të dofë që unë për të më tëtë. Po. Në rritun me të fatë të sëmë dokumentat. I përtumë dokumentët, e në bënë me atëta të firma apë matë, asë në lojë përgjitë, këtë në kërë asë përgjitë të marën, asë do se më punë, asë do se punë, bënë të dëmë e dhive të salatë në përgjitë, këtë të më këtëjnë, në qëtë. Në qëfar njësie të qeverisës vendore e keni ndërtimin? Të cila njësi bashkjaka? Njësia nëmër 3. Njësia 3. Trualin e dispononi me certifikat pronësia, po jeni në trual të një të tretja apo shtetë? Qëfar dini rrët trualit? Urbe? Trualin e dispononi me certifikat pronësia? Ja, të një formalit. Ase të për në... Atere, unë juftoj që të vini pra në drejtorisë të përgjithshme të Aluizit, në mënyrë që të shikojmë procedurat rrët dosjes suaj, veçanërisht rrët statusit juridik të trualin bitë të cilin ju keni ndërtuar, dhe më tej për t'ju dhe një përgjigje zyrtare rreth procedurave të legalizimit. Shpresoj që zotri të jesë sjaruar, kalon të telefonata tjetër në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje, uve. Mirë se erdhët në studio, zotri. Urdo? Mirë se na erdhët. Unë të erdha shumë mirë. Cila është pyetja juaj për legalizimet? Për legalizimin është kjo pyetje. Po. Kam bërë një ndërtim në zonën kadastrale të edhe 1990, juristi e di se ku ndodhesh. Po. Kam që në 2006 që kam bërë dhe vetë deklarimin. Po. Për një shtesë anësore,
Kam bërë disa herë sondazhe pranë Luizmit se nuk kam arrasi përgjigje. Dhe në rrugë, jo zyrtare me është thënë që një shkallë, e cila komunikon me katin e dytë të këtij ndërtimi, ndodhet dorë të një pozicion në pronë të bashkisë. Edhe ka çnuar tortuari. Po. Para gati 2 muajsh, në mënyrë elektronike jam drejtuar edhe Tirana 2-shit, edhe drejtorisë përgjithshme. Po. I kam dërguar edhe fotografi të rrugicës se ky ndërtim është një rrugë qorre. Po. Ndërtimi është bërë që në vitin 93, tek deklarimi është bërë në 2006. Po. Mund të shikohet fotografi me ajror i prill-maj të vitit 2006. Po. Fotografi me ajror. Do ta shikojnë që aty s'ka pas as tortuar, ka qenë vetëm me shkope. Tani ndërtimi është bërë para se të sistemohej rruga, dhe përsëri nuk është sënuar as një centimetër tortuar. Po. Nuk e marr vesh pse, edhe në qoftë se kjo shkallë pas ka sënuar pronë e bashkisë. Po. Ligji pranon objekt ndërtimi, duke fut shkallën në objekt ndërtimi, atëherë të vetë legalizimi i objektit. Në qoftë se shkalla bie në pronë bashkie, mund ta prishë bashkia. Përse e pengon legalizimin, aluizmi të objektit, nuk plasin për shkallën. E kuptuam. Të bëhet vetëm legalizimi i objektit. Ishit shumë i qartë, zotrit, falenderoj për telefonatën. Dhe unë e falenderoj për problematikën që solli zotria, atëre është një procedurë që unë e thash edhe më përpara që gjithmonë statusi juridik të parcelës mbi të cilën është ngritur ndërtimi që pjesë përbërëse të cilit është edhe shkalla dhe zotria e theksoj që është në trotuar. Okej, edhe nëse shkalla përjashtohet nga procesi legalizimit, është një mënyrë lisë e më objektin dhe eksistus. Gjithsesi, zotria duhet të ketë marrë, derisa është drejtuar në mënyrë elektronike dhe zyrtare drejtorisa Luis në Tiranë 2, pa tjetër që ka marrë një përgjigje decizive me shkrim zyrtarisht. Në rast të kundërt, zotria ka të pareqisi dhe ankimimin e drejtorisë Tirana 2, pra në drejtorisë të përgjishme, në mënyrë që të marrë edhe një përgjigje zyrtare nga drejtoria e përgjishme, dhe duke shqyrtuar dokumentacionin për katës të dosis, pastaj vendosat nëse objektit do të vazhdoj procedurat e legalizimit, apo jo, në mënyrë që dhe zotria pastaj të ketë rrugën e vetë ligjore. Por duhet të zaurojmë rrugën administrative për të parë dokumentacionin në dosje, normalisht. Zonja Froku, më të falenderoj që ishe së bashkë me mua me një bashkëbisedim me teleshikuesit. Të nderuar teleshikues, ishe me mua në studio Zonja Eglantina Froku, juriste pranë drejtorisë së përgjithshme të Aluizit. Falenderoj butik Charm & Co, e cila mundson në veshjen time, të kemi joni radhë, zotje, ditën e nesër në orën 16:00 në rubrikën tjetër, administratorim, dhe rrëtëhere, bashkë me më papshëm.